Një mosmarrveshje për pagat e pashlyera prej 6 muajsh çoi në një konflikt me armes punëdhënësit dhe mbikëqyrësve të një plantacioni luleshtrydhësh në Greqi dhe punëtorëve të tij, emigrant kryesisht nga Bangladeshi dhe Pakistani. Punëtorët u konfrontuan me pronarin dhe dy prej mbikëqyrësve hapën zjarr në emigrantëve, duke shkaktuar plagosjen e 33 prej tyre. Punëdhënësi kishte 6 muaj pa paguar rrogat e punëtorëve, të cilëve u detyroi 150.000 euro. Ngjarja e rënd ndodhi në Manolada të rajonit të Ilias në Peloponez, ku 200 emigrantë u mblodhën për të protestuar për paratë që u takonin, pasi pronari disa herë kishte gënjur për datën e dhënies së tyre. Ditën kur skadonte afati, emigrantët u qelluan me armë nga dy mbikëqyrës. Sipas dëshmive të punëtorëve, në fillim u qelluan në ajër për t'i trembur dhe më pas në drejtim të tyre. 8 prej të plagosurve ndodhen në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Policia ndaloi pronarin dhe një mbikëqyrës, ndërsa dy persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Ngjarja tronditi opinionin publik në Greqi dhe shënoi një përshkallëzim të racizmit në këtë vend, pas ngjarjes së ditëve të fundit që ndodhi në Tiranë, ku shoferi një autobusi zbriti me dhunë dy afrikan sepse nuk kishin bilet.